Zonjë ndërruar, një nga thelbet e demokracisë është llogaridhënia. Dhe ky vend për llogaridhënien ka qindra të pushkatuar, të vrarë, të burgosur për 50 vjet komunizëm. Demokracia funksionon në pluralizëm. Dhe arritja më e madhe e kombit shqiptar pas 50 vjetësh ishte të kishte një parlament të tillë. Parlamenti nuk është më parlament dhe nuk është institucion. Parlamenti merr vlerë kur kryetari i qeverisë, kur kryeministri jep llogaridhënie. Kështu funksionon demokracia në gjithë ato vende ku ne duam të jemi grupi atyre vendeve. Sot, edhe këtë javë dhe këtë muaj, ka një krizë të madhe shoqërore, politike dhe juridike, ku parlamenti shqiptar vendos si rënd dite për të folur për postën elektronike. Pra, kriza shoqërore është sepse shteti shqiptar, një ndër vendeve më të varfra në Ballkan, i mungojnë 430 milion euro. Ne si opozitë kemi të drejtë legale, pa buzëqeshur nga ana juaj, të pyesim kryetarin e qeverisë, kapitenin, ky është manuali i demokracisë, të na sqaroj politikisht. Dhe është moment jon politik, është legal, që ne ta marrim në pyetje. Dhe kjo bazohet në kushtetutë, është e drejtë kushtetuese. Disa kolegë kanë kërkuar interpelancë, pra të bëjmë parlamentin një institucion serioz. Ku gjitha njerëz janë të votuar, duan të pyesin kryetarin e qeverisë. Ai nuk vjen. Ai nuk ka ardhur për çështjen në Amerikë me përmasa botërore. Ai nuk erdhi për arratisjen e zëvendës kryeministit, i cili ka propaganduar në çdo studio për reformën drejtësi, i cili ka frikë kjo reformë drejtësi. Dhe ne si parlament mund të diskutojmë këtë tezë, të flasim për postën elektronike. Atëherë ne nuk po diskutojmë për gjysmën e qeverisë që është në burg. Për çfarë vlere ka parlamenti shqiptar? Për çfarë janë të zgjedhur deputetët këtu? Çfarë duhet flasin këtu? Kjo është fatkeqësi që po i ndodh ti shteti, kësaj opozite për dhe partisë suaj. Keni pak dinjitet, zonjë. Kemi edhe një, pra nuk ndalojnë skandalet, kemi edhe një skandal për bujqësinë. Bujqësia është një nga elementat kryesore të këtij shteti, se ky është një vend i varfër, është një vend që nuk ka industri, por të ardhurat i merr nëpërmjet bujqësisë. Skandal, duke thënë nga BE-ja, jo nga ne, sepse neve nuk na besoni ju, duke thënë që këto fonde shkurtohen për efekte korruptive. Tani, ku është funksioni parlamentit shqiptar? Çfarë vlen këtu të diskutojmë ne? Ato kanë vlerë të vetë, ja ra gongu. Çfarë vlen të diskutojmë ne këtu? Ky është ne nuk kemi arritur dot dhe ne nuk do hyjmë kurrë në Europë nëse bëjmë gjoja. Kemi 50 vjet që nuk bënim gjoja, kemi 30 vjet që bëjmë gjoja dhe harrojeni. Dhe pak për ministren, të jesh ministër e ekonomisë dhe të thuash këto gjëra, ndjes për arsimin tuaj, po kjo është qesharake. Të pretendosh që këto para nga vinë, nuk vinë nga buxheti, kjo është tragjedi. Ju falenderoj dhe s'po. Faleminderit zoti Alizoti, zoti Mziu. Tare.